Komisioneri Europiane për qështjet e brendshme Cecilia Malmstrom dhe Komisioneri për zgjerimin Shtefan Fylle për shëndetën vendimin për liberalizimin e vizave me Shqiprin dhe Bosnjën. Sot është një dit historike për Shqiprin dhe Bosnjë Ercegovinën, tha Komisioneri Malmstrom. Qytetarët e këtyre dy vendeve së shpeti do të mund të udhëtojnë me një pasaport biometrike pa viza në vendet e bëhes, që janë pjestare të politikës e përbashkët të vizave dhe ato që janë në zonën Schengen, tha ajo. Heqa e vizave do të thjeshtëzoj kontaktet mes njerëzve, do të nëzis mundësit për biznes dhe do të kryoj mundësit qytetarve të anjojnë më mirë bashkimin e Europian. Me gjitha të heqa e vizave vjen me përgjëjsi për qeverin dhe popullin shqiptare boshnjak, që përfitojnë nga kjo liri. Në rastet e më pashme të liberalizimit të vizave me vendet e Balkanit përëndimor, ne hasëm një fluks të pa baza zilë kërkuesish. Ky është e shqetsimi madh për vendet e bohes dhe nëzitin ngritjen në e një procesit të monitorimit pas heqesë vizave, me synimin e parandalimit të reziceve dhe keqëpërdorimit apo abuzimit me procedurat e kërkimit të azilit. është me rëndësi shumë të madhe që Shqipria dhe Bosnia Ersekovina të vazhdojnë të intensifikojnë fushatën informative për të shpjeguar si duhet qytetarve të tyre kuptimin e udhëtimit të shkur tër pa viza, tha Komisioneri Europiane për qështjet e brendshme. Edhe Komisioneri Zgjerimit Stefan Fylle për shëndeti vendimin historik të ministrave të bëhes, a i tha se këj vendim duhet të inkurajoj dy vendet për të kryer reformat e nevojshme për të afruar më shumë me bëhen. Regjimi pa viza është prova më e mirë se reformat në vend si edhin përfitime të prekshme për qytetarët dhe përparim në mardhonjet me bashkimin e Europian, tha fyle. Bi këtë bazë mund të ecet për të quar përpara reformat e nevojshme për t'jafruar këto dy vende më afer më aspiratat e tyre evropiane, tha komisioneri për zgjerimin.